Kompleksi Jedas, i dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit në qytetin e Durrësit, do të ketë një analizë të thelluar. Kjo është përgjigja që kanë marrë ditën e djeshme banorët e kompleksit, pasi një kryesi e tyre u takua me kryetaren e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako. Pas protestës organizuar ditën e djeshme, ku banorët kërkuan informacion në lidhje me fatin e kompleksit të tyre, ata u pritën në një takim nga kryetaria e bashkisë. Përfaqësuesja e banorëve, Orgeta Sinollari, tha se morën garanci nga kryetaria e bashkisë që objekti do t'i nënshtrohet analizave të thelluara dhe më pas do të hartohet projekti i rindërtimit. Informacioni i vlefshëm që morëm është që tashmë do kalojmë në hapat e përgatitjes së projektit për kryerjen e analizave të thelluara dhe përgatitjen e projektit të thelluar i cili më pas do t'i kalohet qeverisë për financim. Nga ana tjetër, përfaqësuesja e banorëve se tashmë me insistimin e tyre dhe bashkëpunimin e firmës ndërtuese të kompleksit do të përshpejtohen hapat për përgatitjen e një projekti për rikonstruksionin e objektit. Ne privatisht, pra nëpërmjet firmës së ndërtimit, duke qenë se është akoma në treg, mund të përgatisim një projekt të raport dhe të kaloj për oponentë pranë institutit të ndërtimit. Gjë që për ne është pozitive, sepse duke qenë se firma jonë e ndërtimit është në treg dhe me insistimin dhe me bashkëpunim me ta, sepse ata kanë treguar vullnet për këtë gjë, të bëjmë një përgatitje të projektit privatisht nëpërmjet firmës dhe mbështetjes tonë për të përshpejtuar hapat e rindërtimit të objektit tonë. Kompleksi Jedas ndodhet në lagjën 17 të qytetit të Durrësit dhe si shumë objekte të tjera, ai pësoi dëmtime të shumta nga tërmeti i 26 nëntorit.